Muaji mars ka nisur me kohë të vrentur, por pavarësisht këtij fakti, bregu I detit ka qenë I frekuentuar nga mjaft qytetarë të gjitha moshave. Dëshira për t'u arratisur nga stresi, zhurmat dhe pluhuri I qytetit është faktori bazë që I orienton dursakët dhe jo vetëm ata drejt bregut të detit. Në këtë territor major të pastër, njerëzit kanë mundësinë të ushtrojnë edhe një sër aktivitetesh sportive, që nga vrapimet e thjeshta, një ndeshje futbolli apo volejbolli, apo edhe një shëtitje me biciklet. Si pa kaloni fundjavën, duke ecur në buzë detit? Duke ecur në buzë detit, me qënë se nuk po bieshi shumë sot, edhe kaloj mirë fundjavën me motrën. A mendoni se Durrësit të ofron pak vende për arktim? Fakt pak ofron, nuk është se ka shumë vende për arktim, edhe kjo nuk na pëlqen as pak, duke qënë se jam dursake këtu, e vetë me gjë që ka ngellë, veç bregu detit. Asgjë më shumë. Shumica duke ecur bregu detit, po që mundësit janë të pakta për të argëtuar këtu. Shumë me preferojnë për kafe, në për bare, ju preferojnë natyrën. Është zgjedhje edhe familjes, apo e ju e individuale? A, e ime individuale. E dorë natyrën? Shumë. Mendoni se natyrë është dhënuar në Durrës? Goxha shumë. Goxha. Shumë. Çfarë të ofron dhe çfarë do bish ka një shëtitje buzë detit? Përveç ajrit pastër, po duhen akoma gjëra tjera që të shtohen. Për shembull, duhet pastërtia, rallpar është goxha shumë keq. Ke nxjerrë shëtitje veten apo qenin? Qenin. Kam dalë me shokët e mi. Po qeni zbavitet duke shëtitur buzë detit? Po. Si quhet qeni? Goldi. Çfarë racë është? Pitbull. Është I bindur apo është kapricioz? Kapricioz. Më pasi për këtë herë, tuajër. Goldi. Goldi. Si ju duket të bësh sport të ditë diele? Ashtu? Jo, s'ashtu, është ka shumë normale. Është shumë mirë, unë e bëj çdo ditë këtë. Mëngjes. Sa kilometra ecni me biçikletë çdo ditë? Unë bëj gati 20 kilometra. Në ditë? Në ditë, 20 kilometra. Por në Durrës nuk ka rrugë të mirë fillt e biçikletash, në rarë? Unë e bëj vetëm këtu në rarë, se andesh kemi frikë se s'ka vend ku duhesh të përplasesh me makinat. Kështu që jemi detyruar të dalim këtu. Shqyrë që kemi këta. Po kur fillojnë plazhe, pastaj bëhet e pamundur. Pastaj le këtë, fillojmë vrap të lirë. Miru pafshim. Via bregdetare nga sektori Teuta e deri tek Plepat është I vetmi vend në Durrës ku njerëzit kanë liri lëvizjeje, pasi gjenden larg stresit të trafikut të automjeteve. Por qytetarët kanë rezerva për sa I përket pastrimit, gjelbërimit dhe shërbimeve të tjera, të cilat pushteti vendor ka detyrimin t'u ofrojë qytetarëve.